Çështja e vlerësimit dhe trajtimit të sportistëve elitar mbetet ende një prej çështjeve që shqetëson një pjesë të mirë të komunitetit të sportistëve. Jemi ndër vendet e pakta në botë, për të mos thënë të vetmit, që kemi këtë vlerësim për sportistët në përgjithësi dhe sidomos për sportistët elitar në veçanti. Bashkia dhe klubi Shumë Sportësh Teuta duhet të kushtojë një vëmendje shumë të madhe sportistëve cilësor që me rezultatet e arritura nderojnë jo vetëm Durrësin, qytetin të cilin përfaqësojnë, por edhe Shqipërinë në ato evente sportive ku marrin pjesë. I tillë është rasti i Adriatic Hoxhës, rekordmen absolut në shtytjen e gjyles, ish kampionit të Ballkanit për të rinj në këtë disiplinë në vitin 2008 dhe prej 7 vjetësh radhazi kampion kombëtar në hedhin e gjyles dhe diskut. Për Adrianet, Adriatic Hoxha shprehet me mjaft rezerva për trajtimin që merr aktualisht nga klubi. Duke qenë se jo për mburri unë jam vetëm sportist olimpist nga Durrësi dhe këtu bëhen dallimi, besoj që do të bëhen dallim bashkia, por që nuk ka ardhur ky dallim. Unë trajtohem pothuajse njësoj me gjithë sportistët, jo pothuajse, po njësoj me gjithë sportistët e tjerë. Qofse unë më takon me ligj sporti 7-500 lekë në muaj, dietë ushqimore dhe 200 lekë medikamente mjekësore, unë aktualisht marr 250 lekë nga bashkia. Gjë që kjo i bie mos jetë është një shifër që sharake për një sportist elitar dhe mos pretendojnë rezultate pastaj të kërkojnë llogari kur nuk sponsorizojnë dhe nuk japin ato që na takojnë. Pa përfshirë këtu mos pagesat të 6 mujorshit të fundit që nuk kemi marrë dhe më e forta është se ky 6 mujorsh që nuk është marrë nuk merret më dhe sepse bashkia thotë nuk quhet thotë, sepse nuk ka buxhet, nuk ka fond. Nuk e di buxheti fondi i bashkisë, por që sharake ta mendosh, duke qenë se para 2 vjetësh ka qenë 10% nga bashkia, sot e ka ulur në 1.8% buxhetin e për sportin e Durrësit. Mundësit për trajtimin e sportistëve cilësor dhe elitar ekzistojnë realisht. Mjafton më shumë vullnet dhe dëshirë nga ata të cilët kanë në dorë fatet e sportit. Vetëse mos trajtimit si sportist, unë nuk trajtojmë edhe për mundësinë e punësimit. Këtu nuk bëhet fjalë për punë, sepse unë kam marruar fakultetin juridik në Tiranë, përveç se sportit, vetëm për kërkuar punë nuk të llogarit kërkush. Pra do të thotë që është një kaos total për sportin, sepse unë e ndiej më shumë se duke qenë se edhe jam dhe jurist dhe i di mirë ligjet, e ndiej akoma më shumë pa drejtësitë që bëjmë për sportin në bazë të ligjit. Do të fusin në parlament urgjentisht qeveria dhe i bëj thirrje me këtë rast, të fusin ligjin e sportit sepse po e shtyn me çfarë po dëgjojnë për intervista të ndryshme, jo 2 vjet, jo 4 vjet, nuk ka nevojë për 2 vjet, për 4 vjet, ligji i sportit është duhet ta miratojnë që të futet në zbatim. Tu nuk ka ndonjë filozofi të madhe të thonë që do bëjmë me italian, me gjerman, me grek, me sloven, jo zotrin. Tu duhet thjesht pastër të futet ligji sportit, që të futet dhe dhurimi dhe sponsorizimi nga biznesmenët që dha ata të këtarët e tyre të kalojnë sportit, jo shumë atë mëdha, po flasim 5% dhe 7% siç e ka çdo vend botës, që edhe unë si Adriatic të sponsorizohem. Përveç se të sponsorizohem, të filloj edhe një punë shteti siç e ka italiani, për shembull siç e kanë në polici ose në ta zëm për qytetin e Durrësit është marina, dhe të fusi një marin kapterri thjesht ose se nuk e di tani me krata se mazë po i fushës tjetër, por që nuk ekziston as mundësi e punësimit përveç se edhe është me çfarë kërkojnë këta rezultate dhe të thonë që pse nuk arrin rezultate kur janë gjendja është shumë kritike. Për Hoxhën, pjesë e cilësisë sportive janë dhe terrenet sportive të cilat lënë shumë për të dëshiruar. Unë momentalisht rritem në shkolla mjeshtrisë sportive Bernardina Qeraxhia, që e falenderoj kushdo qoftë drejtorin aktual, sepse mos ishte ai unë nuk kisha ku të sërvitesh, sepse nuk ka kompleks të mirëfill klubi sportiv të UTA. Nuk ka mirë kompleks. Dhe çdo gjë me bazë materiale është nga shkolla, që të jemi realist, unë forcën e zhvilloj te pallati i sportit, hedhet i zhvilloj në shkolla, domethënë një allokatje e programit servitor, nuk ka kushte. Pa përfshirë këtu që është qesharake të shkosh ngar pa një uniformë sportive, pa një kostum sportiv. Sportistët cilësor, për hir të së vërtetës, ne nuk la mungojnë, por ndër vite ne nuk kemi ditur apo nuk kemi dashur ti trajtojmë ata siç dhe e meritojnë në të vërtetë. Ku jo në pak raste duke parë veten të pavlerësuar në vendin e tyre, janë detyruar të largohen atje dhe ku i vlerësojnë siç duhet. Ne duhet i paraprim kësaj situate për t'i dhënë prioritetin e duhur sportit, duke bërë shumë më tepër për zhvillimin e infrastrukturës sportive dhe trajtimin dinjitos të sportistëve, veçanërisht atyre elitarë.